nuk e mbaj mend se kur u shkëputa dhe si nga piktura. Doshta më erdhi si nevojë. Pas asaj periudhe që kalova, më erdhi si nevojë dhe një dëshire, një punë më të mundimshme, më të lodhshme. Dhe lindi mozaiku. Më kujtohet i pari mozaik që bëra ajo pemë e vogël, e përthyer e brisht. Sikur po e merrte era. Dhe me po aq delikatese punova. Dhe kur mbaroi me përqeo, aty vendosa, thashë do merrem me mozaik. Dola. Mblodha ngur, zgjodha pas ngjyrave dhe fillova. Duke më pëlqyer sfidat, bëra Danaën, vazën e Van Gogut, dhe tjetër, e tjetër, Athenan, vazhdova, punë pas puna, sfidë pas sfida. Dhe sot pas 4 vitesh, vjen një vepër tjetër e mitologjisë, Orfeu dhe Euridice. Më rëmbeu dashuria e tyre kaq e bukur. Ai që donte një gjallë të dashurën e vet, që kishte vdekur nga kafshimi i gjarprit. I luta zotave në botën e nëndeshme, ta ngjallën atë dhe loja e tij me harpun e mrekullueshme. I mrekulloj zotat dhe e ringjallën. Ishte e vështirë, po e arrita. E arrita dhe me këtë mozaik unë e mbyll të cikël dhe jam gati për ekspozitën e nëndorit. Unë i dua sfidat dhe ja dalë.